vit vlera e ullit do ket vlerë, për arsye sepse çmimi në tregun botëror është i lartë. Edhe Shqipëria përfiton nga kjo. Nga ky çmim, sepse edhe ulli vajin do merret nga italiani, kontratat janë bërë dhe çmimi duhet i kënaqsh. Po, është e vërtet, sepse vjet u stimuluan jashtë mase fermerët dhe si vjet kanë mbjell edhe sasirat që i kanë patur bosh, tokat që kanë qenë bosh, janë mbjell, dhe ullit për shërbejnë në gjitha drejtime, me prerim, me spërkatin, me të tëra. Ka fermerë këtu në përvoja punës time që kanë marrë edhe 30 milion lekë të vjetra, 20 milion ka patur rast, sepse ka familje që ka 800 rajnë ullinë, mos temi edhe 1000, ja vlen të punosh këtu në Shqipëri, nuk një fermer nuk duhet t'i ke jashtë në kurbet, sepse nëzirë këtu vlerën. Në që ose në vit nëzirë një vlerë 30 milion lekë të vjetra, nuk është pak. Ka vlerën e saj, do gjë. Se vend në Greqia apo Itali, sa do të grumëlloj, sa lekë do grumëlloj në vit, do bire 10.000 euro, kurse këtu me 30-20.000 euro. Me këto qmime që kanë arru, valajt, është e mirë që fermerët të ngurën këtu në Shqipëri, punojnë. Shumë mendoj unë. Çmimi ulli do jetë i mirë. Do jetë shumë i mirë, do ketë përparësi. Ministria administrative Cakran po të thuash tani ka filluar sezoni i vjeljes së ullirit, duke filluar fillimisht me ullirin për konservim dhe kripje dhe gjithashtu vazhdojnë dhe pjesa tjetër e varieteteve të ndryshme të ullirit. Në zonën e Cakranit ulliri sapo vjen edhe shtohet, sepse është një bim që pak a shumë të gjithë fermerët e zonës kanë filluar t'ia ndjejnë vlerën, pasi megjithëse në fillim e kishin lënë sipas dore dhe nuk përkujdeseshin në mas, tani kanë filluar që t'i bëjnë, si i themi ne, ysmetin e duhur dhe të marrin përfitimet, pasi neve shikojmë që ulliri shitet gjithkohës, vjet ka pas kërkesa të mëdha, vaj pothuajse të gjithë e kanë shitur. Dhe mendojmë që ky vit është shumë i mbar dhe do ketë të ardhura më të mira për fermerët e gjithë zonës. Kemi një rritje të sipërfaqes kulturës së ullirit në Cakran. Mendojmë se ka shkuar diku tek 600.000 drur ullin të mbjell në gjithë zonën. Dhe kjo dhe fal njerëzve të cilët janë kthyer punimit të tokës, janë kthyer ullirit duke parë si bimën e cila bje shumë të ardhura. Gjithashtu në zonë ka dhe investime për përpunimin e ullirit, janë shtuar dy fabrika të reja me makineri të reja si vjetë, sepse përveç zonës e Cakranit, këtu përpunohet ulliri dhe i fshatrave të tjerë të Mallakasrës, por edhe poshtë Myzeqes.